E dyta, nuk është se duhet kërkojmë fajtorë, sepse sidomos në këto momente nuk do të ishte spekulim, sepse ne nuk e dimë realisht çka ka ndodhur, hetimi, ekspertiza do ta tregoj. Thënë këtë, do të them dhe këtë pastaj që ky ishte një lloj rasti i paralajmëruar. Një lloj rasti i paralajmëruar. Këtë i kishte ndodhur disa herë dhe kujdesi për këtë lojtar, vëmendja për këtë lojtar duhet ishte e shtuar. Unë e kuptoj, unë jam i sigurt që nga pikpamja formale, thashë njëherë timi do të rregoj, po jam i sigurt që nga pikpamja formale gjërat janë në rregull. Ky është dokumentar. Kam dëgjuar që përveç kontrollit zakonshëm mjekësor është çuar edhe tek një kardiolog, pra mjek ekspert etj. dhe natyrisht duhet të jetë depozituar edhe kartela përkatëse në federatë, sepse asnjë lojtar nuk mund të lejohet të luajë në kampionat të federatës pa u dorëzuar kartela përkatëse. Por fakt kjo ngre një çështje. Kjo ngre një çështje ose kjo tragjedi duhet na bëhet të themi, m'falni, duhet na bëhet mësim ose një standard tjetër. Ose duhet na shërbej, sepse siç tha një mjek dje në një studio që nëse gjërat rrin kështu do të ketë ky është i pari një vargu të gjatë. Se tani ne shkojmë në not amator dhe plotësojmë një formular me 5 faqe atje, dy rite dytare. Në çdo sport, ja do vi dhe ke sportet e tjera. Dhe ndoshta duhet të dalim nga ky kuadri rutinë që shpeshherë këto kontrollet mjekësore bëhen formale me nxitim sekondat e fundit. Sepse në fakt shkaku, unë si jam mjek, po shkaku kryesor që për këto ndodhi është zemra. Kështu që me siguri patjetër duhet rritur standardi i kontrollit të lojtarëve që tek fëmijët duhet quar tek mjek specialist, duhet verifikuar nga ata. Ndoshta duhen bërë në raste ekstreme me komision, sepse një mjek është një mjek në një moment caktuar të gabon. Ndoshta duhen bërë kontrole periodike.